Ish-banori i njohur i formateve televizive si Ferma VIP dhe Big Brother VIP Kosova, Lim Hoti, ka bërë një zbulim të papritur për ndjekësit e tij në rrjetet sociale duke zbuluar se Alessio, një tjetër banor i Big Brother VIP Albania, është daja i tij. Kjo lidhje familjare ka shkaktuar një valë reagimesh dhe kurioziteti mes fansave, të cilët janë të etur për të mësuar më shumë rreth dinamikave të familjes Hoti. Postimi i Lim Hotit në Instagram ka tërhequr vëmendjen e mediave dhe ndjekësve të tij. Në fotografinë e publikuar, shfaqet Alessio me mbishkrimin "Daja je më i miri", duke theksuar kështu marrëdhënien e ngushtë mes tyre. Ky postim ka bërë që shumë të spekulojnë mbi marrëdhëniet e brendshme të familjes dhe ndikimin e tyre në dinamikat e reality show. Lim Hoti ka qenë aktiv në rrjetet sociale edhe pas përfundimit të eksperiencave të tij në formate televizive, duke ndarë her pas here momente të qëndrimeve personale. Ai ka përdorur platformën për të mbajtur lidhjen me ndjekësit e tij, duke ndarë informacione dhe përvoja nga jeta e tij pas televizionit. Ky zbulim ka sjellë një interes të shtuar për Alession, i cili tani është në qendër të vëmendjes. Fansat janë të etur për të mësuar më shumë rreth tij dhe se si ai do të ndikojë në dinamikat e Big Brother VIP Albania. Kjo situatë ka hapur diskutime të reja mbi marrëdhëniet familjare brenda reality show-ve. Një tjetër aspekt interesant është se si këto lidhje familjare mund të ndikojnë në strategjitë e lojës dhe marrëdhëniet mes banorëve. A do të ketë tensione apo aleanca të reja? Kjo mbetet për t'u parë, por sigurisht që do të jetë një temë diskutimi për fansat e formatit. Me këtë zbulim, Lim Hoti ka arritur të rrisë më tej interesin për Big Brother VIP Albania, duke i dhënë një dimension të ri dinamizmit të programit. Të gjithë janë të etur për të parë se si do të zhvillohen ngjarjet në vazhdim dhe nëse kjo lidhje do të ketë një ndikim të rëndësishëm në lojë. Me këtë postim, Lim Hoti ka provokuar kureshtjen e fansave dhe ka hapur një diskutim të ri mbi marrëdhëniet brenda reality show-ve. A do të shohim më shumë nga kjo lidhje në episodet e ardhshme? Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.